kjo që punën të tema e... Si jetën shepit. Oda për më stërmo, është e kanë bjell, kanë drita, oda për stërmo, kanë bojë shilok, kanë bo us në vend, kajtë. Shonën majtë mali. Pislok, asë kun nuk kanë fukë. Në në një smoki dhe hanën, ditë nëzë e të kalëzoje se ka hongë smoki, ta shqit flipë si në anën. Kalëzoje se shqe që ka hongë. Një sok me kartheje, pëjnë ditë e fukin për jashtë. Shqit në kartheje i në anën. Fukin në anën. Fetën fetë hanë ato. Mërë pizë e vetë. E në më mëra pasit e bojsh kanalizim. Gruët. Ta ka shu dronin. Shefin e komunës gruët. Teja për linë sotit moha. Shefin e komunës e ve gruët. Ku ka kanalizim? Dëmbajte njama juve. Me u bo një tërmet dhe pek një njama. O buda. Së ne vala. O dhe pek një njama ki. Bush i vlazën me mitë. Së sa bërë. Dole, dole, zolumot.